Historikisht e dim se kur është institucionalizu namazi, në fillim ka pas një debat lidhur me atë se çysh me e shënu hymjen e kohës namazit. Edhe ka pas propozime më ndryshme, do më thonë prej përvojave të tjerve, disa kanë thonë e marim edhe na një këmban, sikur e kanë të krishtert, dikush ka thonë e marim një buri, sikur se e kanë qifotët, e kështu me radhë mirë, po nuk është vendosë për disa dit nuk është vendosë se si dhe të bohen muslimat. Do thënë janë të bu, ndoshta shumë spontanisht. Deri sa nuk ka ndodhë që kam pa andër dy persona në Medinet njëtën andër, që ka arë dikosh edhe i ka thonë për namaz, thoni qështo, teksti e zanit komplet. Kanë arë dhe ja kanë rëfyjë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka thonë se që to po e marim edhe po e bojmë shenje të hyrje së kohës namazit dhe thirje për namaz. Gjithsesi dija, do më thoni, ka thonë, jepja, mësoja tekstin Bilalit, se aje ka zanin më të bukur për të thirë e zanin, edhe kështu ka fillu të aplikohet e zanin për çdo kohë namazit. Pse ka mbet për gjithë muslimanët, po zatën kjo është universaliteti i islamit. Nuk është e zanin e vetë mja gjatë që ne e kemi universalit të gjithë muslimanët e botës. E kemi edhe kiblën, e kemi edhe namazin, e kemi edhe Kur'anin, e kemi edhe paramendo, kur shkojnë njerëzit për shembull në haxh, miliona njerëz, 3-4 milion njerëz me u përkasin ndoshta pa hiperbolizim mira etnive, flasin me qindra gjuhë ata njerëz. Paramendo qysh kish me qenë, si kur insistojnë disa njerëz ka njerë, thonë pëse s'po e falim namazin shqip. Une insistoj shumë që gjdo njeri që falet, krejt atë që e shqipton me ditë që ka është të thonë. Elhamin që i ka 7 ajete, me jam su kuptimin, edhe me edit kër e lexon në original, me dit që ka po thu. Kër falësht mas një imami që lexon në original, me dit që ka po thot aj. Mirë po, paramendos sa e kufizume do të ishte, sikur ne të falëshim Shqip, Boshnjak të Boshnjakisht, Turqeni Turqesht, Arabët Arabesht, dhe po të shonim në haqë një pies e madhe njerëzve zë do të dinin se qka është ka vaat. Allahu Akbar, edhe semi Allahu Limen Hamide, që kitë njerëz dhe botës që falën i din, kur thuan edhe çka nën kuptojnë, sikur të thueshin në gjuhë të ndryshme kërkosh do të dinte ashtu, koha më ran rukua, më ngrit për rukusa, më ran sejdë kështu më radh. E njëjta gjë është edhe me, domethënë, është namazi, është ezani, është janë gjëra të tjera që është universaliteti edhe mrekullia e mrekullueshmja e tyre.